Një vit pas hyrjes në fuqi të marrëveshjes së Prespës, dispozitat zbatohen me intensitet të ndryshëm në Maqedoni dhe Greqi. Sipas profesorit universitar grek Ioannis Armkollas, pala maqedonase ka përmbushur shumë më shumë se sa pala greke. Në lidhje me paralajmërimet e opozitës se nëse vjen në pushtet, do ta rishqyrton marrëveshjen, ai tha se kjo gjë nuk mund të realizohet. Çfarë do përpjekje eventuale, vetëm do të rakthente pas sa ai. I think on the Greek side also more have to be done in order to implement the spirit of the agreement. If the government in Skopje, whether the government today or the government after the next elections, is not fully committed to the agreement, I think there will be a lot of pressure in Greece towards the government to start blocking again the accession process to the European Union. And this will bring us back to square one, basically to the political atmosphere and the disputes before the agreement was signed. Gazetarja greke Aleksandra Vuduri foli për atë se zbatimi i marrëveshjes së Prespës nuk është aq temë e rëndësishme për mediat greke. Interesi publik më së shumti është i përkushtuar çështjes së migracionit që u bë problem i madh për qeverinë e Athinë dhe gjithsesi çështjet politike për raportet e tensionuara me Turqinë. Në një vjetorin e hyrjes në fuqi të marrëveshjes së Prespës nga organizata joqeveritare Eurothink, publikuan raport për monitoring për zbatimin, thonë se sepse dispozitat nuk zbatohen njëjtë në dy shtetet, megjithatë marrëveshja shërben edhe si shembull për atë se si zgjidhen konfliktet.